I nderuar zoti kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet dhe antar të Kabinetit Qeveritar. Është kënaqësi për mua të shoh përfaqësuesit e popullit që përmes interesit për prezantimin e raportit vjetor të avokatit të popullit tregojnë për kushtimin e tyre në mbrojtje të drejtave të njerëzit. Jetojmë në kohë të vështira, por janë veçanërisht kohë të tilla që ndihmojnë njerëzit të harrojnë dasitë e të shtrëngojnë radhët, të shpërfillin diferencat e të theksojnë të përbashkëtat. Periudha të rënda për njerëzimin, si luftrat apo fatkeqësitë mëdha, kanë qenë bazë përfitore thelbësore të drejtash civile e për themelime konsensusesh mbi të cilat ngrihet sot e gjithë struktura demokratike ku jeton shoqëria moderne. Konsensusi, pra, ai që prevalon atëherë kur shoqëria vihet në provë, nuk qenë ka një zeje të pamundurës, por një teknologji e të domosdoshmes. Shoqërisi e jona, të cilat për shkak të rrethanave e historisë përjetojnë një gjendje anormaliteti permanent, duhet të kenë kësaj konsensusin dhe ujdin, një bukë të përditshme dhe një refren të pamungueshëm. Na duhet konsensusi shoqëror për shumë çka e kurdo herë, mirë po le ta kërkojmë atë e të prirëmi drejt tij, sidomos në kohë krizash të njëpasnjëshme që janë mbivendosur trishtimit të zgjatur 30 vjeçar të popullit ton për demokracinë ende të papjekur dhe ekonominë ende të pafuqishme, të cilat ne të gjithë si shtetar, si operator të këtij mjeti të mrekullueshëm, i cili quhet shtet, nuk kemi arritur ende t'ua ofrojmë. Çfarë kanë kërkuar prej nesh qytetarët? Kanë kërkuar ta bëjmë Shqipërinë një vend evropian, e gjithashtu kanë kërkuar që të kthejmë besimin tek drejtësia dhe tek shteti. Në dukje koncepte të thjeshta, këto dy aspirata implikojnë operacione të ndërlikuara. Mjafton të shohim rezultatin e tyre, të kuptojmë për masën reale të zhgënjimit të qytetarëve dhe nevojën që ne të ndryshojmë qasje, filozofi, praktik dhe zbatim. Sa më parë ta kuptojmë e të nisim të ndryshojmë, aq më mirë dhe më ndershëm do të jetë për raportin tonë me vendin dhe njerëzit tanë së pari dhe së dyti me Europën ku mëtojmë të shkojmë. Gjithashtu ju falenderoj që në këto ditë kaq problematike patët mirësinë të merrni në duar raportin vjetor të institucionit të avokatit të popullit, të cilin po ua prezantoj sot. Prezantimi para Kuvendit për institucionin tonë është praktikisht një proces llogaridhënieje, të cilin ne e respektojmë plotësisht, pasi besojmë se vetëm një sistem i ndërthurur dhe gjithëpërfshirës llogaridhënieje është garancia për të realizuar synimin ton, ndërtimin e një demokracie të vërtet funksionale, aspiratë të cilën qytetarët tanë e shprehin prej më shumë se 30 vitesh. Viti që lam pas ishte viti i parë kur avokati i popullit më në fund dhe me mbështetje në shkëlqyer të Kuvendit arriti ta plotësoi nivelin e lartë drejtues me 5 komisioner. Ky hap i rëndësishëm i dha frytet në rritjen saciore dhe cilësore të numrit të rekomandimeve të nxjera për ta adresuar ankesat e paraqitura tek ne. Gjatë vitit 2019 ne shqyrtuam 4171 ankesa. Nga këto, 1384 janë cilësuar si ankesa brenda juridiksionit dhe kompetencës, ndërsa 2327 janë trajtuar në formën e këshillimeve mbi rrugët ligjore që duhet të ndjekin qytetarët për trajtimin e mëtejshëm. Në periudhën janar-dhjetor 2019, institucioni i avokatit të popullit ka adresuar në total 213 rekomandime, 15% më shumë se në vitin 2018, drejtuar organeve të administratës publike duke përfshirë ato qendrore dhe vendore. Niveli i pranueshmërisë dhe zbatueshmërisë së këtyre rekomandimeve është si vijon. 134 rekomandime ose 63% e tyre janë pranuar, rreth 25% e tyre kanë gjetur zbatim të plot, 66% kanë gjetur zbatim të pjesëshëm dhe 9% kanë gjetur 9% nuk janë zbatuar, pra janë pranuar por nuk janë zbatuar për shkak të mungesës financiare. 10% e rekomandimeve në total është refuzuar, 4% është pa përgjigje dhe 23% janë në proces. Në krye të listës së problemeve të drejtave të njerëzit në institucionin tonë është mungesa e një sistemi efektiv drejtësie për të garantuar të drejtat e njerëzit.
Mungesa e një gjykate kushtetuese efektive dhe mungesa e një gjykate të lartë efektive kanë qenë probleme thelbësore në garantimin e të drejtave të njerëzit në vend. Për këtë, edhe institucioni ynë bashkon zërin me Kuvendin e Republikës së Shqipërisë për një zbatim sa më të shpejtë të tërë objektivave të reformës në drejtësi. Zbatimi i kësaj reforme është një prioritet kombëtar që duhet të sjellë rezultatet që ne i kemi frymësuar më së miri në ndryshimet kushtetuese dhe në paketën ligjore përkatëse. Kthimi i besimit të publikut në sistemin e drejtësisë, duke u garantuar atyre. Do të lidhemi tani